varfëria është bo sëtë se rinia është pa përnamo. Rinia pa rrinë kave më kave. Edhe ma shumë janë të hikë. Tani ka apo po hikën, se këtë po e kuptoj? Hem ka edhe hikën. Edhe varfëria të shqeo kjo është, nuk da delë. Një 500 që morë, morë me 120 mil lekë. Së da delë. Në kuptoj. Varfëria kjo është për neve. Shqimi kjo tjetër morë. Kimi tokë, unë jëmë nga fshati, kam tokën. Dhe 20 mil lekë të nëmi. Dhe një prejsh dhe 15.000, i kësa sëre ka shku 20.000. Mirë, po më përpara sa ishin, do më thënë, më përpara si ishin... Përpara ka qenë shumë mirë, se ka qenë me shumë me shi i thasë një tërat e tjeva me shi 20 mil lekë. Para sa kohë është flisni? Para 10 vjetë. Sa? 10 vjetë e turë, pa. Në kuptoj. Të shi sëtë kytë e kom që imi neve sëtë, po përna me koma. Rëni e zënë as lopë, as tokë, as i gjonë. Lomë se ka me dorë, tokë se ka me dorë. E shpes për e ti, a i thot higi. Qëtë pres për e ti. Po pse higë në rinia, pse? Pe higën e se shef ma mire, shef ma lëtësim mire me orë, ty bota. Po, atëherë më qëtë se e shikon më mire, ja bëj halal? Pe halal ja bëjnë unë, po më bjejnë në mu. Jo më mshku e tje, më mbredhë tje, me bo hordikë tje muaj. Në më thënë, ju fajnë ja veni vetëm rinis, as kuj tjetër? Rinis e dhe shteti. Po dhe shteti, se shteti s'pëndan një mojë gjoneve. Shko mu, shko më bëthasë, rrashti 120 mil lekë, të i kënë talure. Kënë shkoj me te mundë, 120 mil lekë kënë që marë unë. A pra se tani ja vutë gjithë fajnë rinisë edhe... Po ja bëmi rinisë, me dhe shteti, edhe shteti ka pajme, dhe shteti nuk në bëmi neve, se aji merë votën mu neve, te shko më merë depëteta dhe së në vremë me shri neve 4 vjetë. Me vjetë me të fondë për sneki. A të mojë votët. Po këtë herë, si doja bëni këtë herë? Kush këtë herë? Këtë e shkohë vetë, qëse vetë i ri, se asë njës janë këta. Ata e themi, në shmërike, nuk janë të janë. Po, mu i ri, a ka me shpjetë bërë. Qëfar keni blerë këtu? Sa shkuan këto që keni blerë? Ja, i këtu ko mori 6.000 lekë, ko mori 100 djatho. Po? Ko mori bukë 500 lekëshe, ko mori diska këtu, për kalimaj. Sa shkuan të gjitha këto? Unë 5-6.000 lekë, 6.000 lekë, 7.000 lekë. Në një paga i qese, të në të rrën shpjetë. Më përpara këto me sa legi mirë i merje? Të përpara unë? Që meshë me shë 2.000 legë, me shë 3.000 legë, me shë 100 javë. Të shi ka shku 7.000, 8.000. Po mi me këtë pension që ju keni, a të prëmë ditë qka në fund muaj? Që të prëmë pensioni, mi kje 20.000 legë që të ku që puna? Kam përnu 3 dhe sa vetë. Qa puna? Pushteti. Pushtet. Dhe nuk... Nuk përpara, nuk me të legën e përpashëm i kje mërizmi. Edhe me të metal. E shtu ka pjesë e pjesë, sa ishe sa më thonë drejt, a shtu i bjaftë. E mua këtë më thonë drejt, dhe më rëdhin fatë, me 200 lekë më talë, asë i qire kofra. Më thonë drejt, më të shi, ne dumë, dhe më kësi në dumë, ju kështu.